vit filmi koncert në vitin 36 mbush 42 vjeç, që përkon edhe me përfitorin e 75 të lindjes së regjisorit Samir Kumbaro. Një film që ka shumë element dallues dhe patjetër një ndër më të shënuarit e kinematografisë shqiptare. Me skenar të Kiço Blushit dhe Dimitër Shuteriqit dhe me një kast të mrekullueshëm aktorësh, për të përkujtuar këtë ditëlindje të filmit, unë kam zgjedhur që të bëj një bashkëvizitim me profesor Përparim Kabë. Është drejt ajo që thoni, është një nga filmat që i ka rezistuar kohës. Filmi është i bukur, filmi është i freskët, filmi trëndit edhe sot, sepse është ndërtuar me elementet më të mirë që kërkon kinematografia. Gjuhën e imazhit, skenarin, portretizimin, vizatimin e personazheve, montazhin, piktorin e filmit, piktorin e kostumeve, pra të tërë element, por mbi të gjitha është regjizura. Po është një koncert i fatit shoqërisë njerëzore në vitet 30. Ne kemi atje dy botë, botën groteske të shtetit dhe botën njerëzore të thjesht të braktisur në mes është një figurë emblematike. Është Tellalli. Elementi tjetër është loja aktoriale. Birqa Hasko, Tellall, nën prefekti, është një nga figurat më të bukura të Robert Ndrejnikës, Margarita Xhepën, po edhe Manushaqe Qenami. Është kënaqësi që në këtë përvjetor më zgjodhët mua për t'i thënë këto fjalë. Shkrepi drita në lushnje u linje djel, Shqipëria lidhi besën, dhe loj botar.